Një person i moshës 52 vjeçare ka mbetur i plagosur mbrëmë thik pasi ngjarjen e fërsisë stadiumit Niko Dovanë në Durrës. Uniforma blu të cilat kanë mbërritur në vendin ku kishtë ndodhur konflikti, kanë bërë të mundur të ndalimin autorit, shtetës i menciale BG i moshës 36 vjeqare. Burimit policore në Durrës bënd të ditës e konflikti, mes dy personave ka lindur për shkaqje banale. Plagosja me thike shtetës i menciale SD është regjistruar në bërëmjë të entës në orën 20:50 minuta në lagjen 18 të Durrësit. Si pas burimit e policore, 52 vjeqari plagosur është para nga kalimtar të rasit i shtrinë trotuar dhe imbuluar nga gjaku. Ata ka njoftuar më njëherë Komisariat në Policisë shtetit, ndërkohë që edhe kanë ndihmuar plagosrin për dërgimin e tij në spitalin rajonal. 52 vjeçari kishte marrë disa plagë nga goditë e thikës. Pas dërgimit në spital, ai ishte nshtruar në rrugë së shpejtë mjekësore. Aktualisht mësohet se pavarësisht se gjendja e tij shëndetësore është rënd, ai është jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë ndërhyrja e shpejtë e uniformave blu ka zbardhur dinamikën e ngjarjes, duke sjellë identifikimin dhe ndalimin e autorit. Mësohet se 36 vjeçari është vënë në prangë vetëm pak minuta pas ngjarjes. Marrë ti në pyetje ka sqaruar dhe motivet banale të konfliktit që solli dhe plagosin e 52 vjeçarit. Autori ndaluar ka deklaruar se konflikti kishte lindur për shkak se personi plagosur i ngacmonte bashkëshorten. Fillimisht ata ishin ngritur me fjalë dhe më pas ai kishte goditur me thik. Grupi hetimor ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale edhe thikën me të cilën e shkruri plagosja.